Paga e ushtarit profesionist tashmë është mbi 500.000 lekë të vjetra. Për të rinë nga mosha 18 deri në 27 vjeç, tashmë ka 400 vende të lira për ushtar dhe detar aktiv. Ministri i Mbrojtjes Niko Peleshi qeli nga Elbasani fushatën e rekrutimit e cila mbyllet më 20 janar. Kemi një rritje për 30% të shesht, pra rritje të shesht, do të thotë nga ushtari bazë dhe deri te generali, një rritje 30% të pagës, që do të thotë me terma të thjesht, sot ai që rekrutohet në ushtri merr një pagë më shumë se 50.000 lekë të re. Duke ftuar djemt dhe vajza të bëjnë pjesë e forcave të armatosura përmes procesit të rekrutimit, ministri tha se ata kanë mundësi të ngrihen në karrierë dhe të përfitojnë nga trajnimet brenda dhe jashtë Shqipërisë. Kanë mundësinë të ngrihen ushtari i parë, ushtari i dytë, ushtari i tretë, ushtari i katërt dhe pastaj në rast se kanë një shkollë të mesme është linja tjetër e karrierës apo nëse kanë shkollë të lartë dhe duan të marrin të përfitojnë nga kurset e oficerit dhe kurset shumëta brenda vendit, jashtë vendit, Shtetet Bashkuara të Amerikës apo në vende të tjera aleate të NATO-s, kanë mundësinë që të arrin pse jo edhe deri në gradat më të larta të vendit. Procesi rekrutimit për në forcat armatosura është i hapur për të gjithat atë rinj me arsim 9 vjeçar të mesëm apo të lartë.